got rosé. The bean you got rosé. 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 Përshëndetje mish, nga pasdita ime një gotë rozë, kujtuam kohët e vjetra me Fifin. Do thonë ju çfarë kujtuat, ja Fifi e mori gotën, Fifi e mban mend, ne të dyja, unë me shtëpinë Tiranë, ti me shtëpinë Kosovë, kemi fjet një ditë morëm hotel në Tiranë të dyja. Dhe nuk e kuptova pse. A ty të ki shumë Chelsea, a mum ki shumë Chelsea dhe ti s'mle vetëm, një gjë kishte ndodhur. Na shtat ka u ty Çilcin, po, pas na lën vet. Një gjë ndodhi. Tash më kujtu. Të kujtua? Po, po. Ja gëzuar Fifi. Psikopati. Për për shoqëritë edhe psikopatit tona të dikurshme. Do ndalojmë pak te karrierat, ajo që ti dashuron pafund. Ti e ke filluar karrierën që në moshën 14 vjeçare me pjesëmarrjen Kosovarja këndon. Po. 2009. Po. Ha. E kisha harrua, pastaj, more pjesë në shumë talent show. Albania's Got Talent me njerë mas Kosovarja këndën. Mas Albania's Got Talent ko marë pjesë në... Top Fest. Jo, ko marë pjesë në një emision Zëra Hitë Ndër Vite në Prishtinë, të Radio Televizorin 21. Pas kësaj ko marë pjesë në... Në shumë, në Odeon, pastaj Bë Yllë, pastaj... Top Fest 7, pastaj ka marrë pjesë në Odeon. Top Fest 9. 7. Odeon. Top Fest 7, Top Fest 9, Top Fest 11 ka marrë pjesë. Në tre Top Festa. Tre Top Fest. Në 7 që në kom qenë, i pari ka qenë 7-a. Kam qenë 16 vjeqë. E di qëfar duhet më flasësh për sukseset që ke patur në Odeon. Se ke patur shumë sukses. Po. Finaliste, ke marrë çmimin zëri më i mirë. Po. Ha? E këm harru fare. Ui. Këtu shkom pas në Eduard Tërkitë dhe një falimderim shumë i madh për Naimin edhe për Mihrien. Naima Bazin dhe Mirje Bram. Mirje Bram. Për mundësin që ma kanë dhonë se është kogja emocionuse kur e përmen një pjesë të të kaluarës tane dhe të vjen për para imazhet që qa ke kalu retrospektive jetës tënde. Po, për me mëri këtu ku je sot. U ka një hap shumë i rëndësishëm për këtu ku këmë dasht me arrit. Po, këmë prit në ashtu edhe ma shumë. Po, këtë qëto pritjet e mija, për une me kanë ma nalt, mu më kanë bo që me i dhonë zër edhe për i natim u që edhe me bo me mëri hala ma naltë. Qartë. Se për ndryshë, për të mëse kisha pas të i natin e dashit, për i nati, unë së kisha bu kur gjë. Edhe tekstet kër i komar mi shkryt, këm dasht për i nati të Rëzana Radit, me bu një tekst matë mirë se të Rëzanës. Rafsh. Parim derit që e sinqert. Po. Të su bresku, thë tani. Sinqerisht, për i nati të Olti Curët, me bu një tekst matë mirë se Olti Curët. Për i nati të jo, jo, e kuptoj sensin, e kuptoj sensin. Ekon që ke patur, thellë brënda vetës tënde për të arritur maja. Po, i natë në kuptimin e mirë të fjallës. Jo, e kam dhe unë atë, edhe unë, për i natë. Edhe për mu kanë shumë e rëndësishme kjo i natë, për me mëri, për me mëri në një stat tjetër. Është i natë artistika i FIF, është i justifikushëm. Që nuk jenë baltë, të nëzirë bëj baltë e mundësisht, edhe të bënë me këta një në këto momente që flasim bashkë me njëra tjetërën, une jëmë në një fazë shumë të ronë artistike, sepse nuk këmë me natit kujna. Dhe me thonë, Rëzana Radis për shumë tekst e ma, dhe ta vras, Ulti Curis për shumë tekst e ma, dhe ta vras prap, Ajda Baraku edhe ajo që dy vjetë në kalon... Po mirë, në regullë, bëjmë kështu, po shkruaj një pesun edhe... Prinat. Qo,
ti më pagu një dy tekste dhe fillon pastaj bëj për inat. Po jo, më nisa shkruaj njerëzve tekste se do të thon s'po din më me shkruaj. Ja, ja shkruan ja tekste njës... shumë të bukura, si për inat, si për qef ti e ke penon shumë. Ore le fifen, jam të fol për çfarë po ndodh me. Për përgjithësi, po, është e vërtet, nuk po shkruajmë më. Edhe çfarë po ndodh edhe artistat kanë nis me përdor tekstet e njëri tjetrit. Mos ka ska po na huazojn fjalë nga tekstet po, tona të vjetra dhe po i fusin psikopatja jote tash është bë kong psikopat. Po. mëkat, bekim, domethënë tekstet e tona veç për i përsëritën edhe nuk po ka lezet më me një gjuhë, një kong sepse nuk po thuhet kur gjë më aty. Në kohën e nënën tjetër mundona dhe jap zër që unë më thon diçka po kur e she ajo që ti po thu, ma nuk po një gjotë, po një gjotë ajo që s'po thu, ta si gjonë ta. E që dishme, Fif, pse ka arritur këtu, si me ndonë, poezia, edhe po dhe muzika? Na shta pak pandemija nga ka bo kështët fast food, nga ka bo... Të shpejt. Me, veç me kalu rrodha, këpëtën, hajde që, dil, kape, merë hecë, bashdo punë. Po vjen kam ato. Po më vjen shumë ketë që muzika... edhe në muzik kanë diku kje gjeja. Po më vjen shumë keq që ata që kanë bu muzik, ta mamë nuk janë të bu muzik, ma. Po më vjen... Sepse, pse ndodhë kjo që nuk janë të bu muzik, ato që kanë bërë muzik të mirë, ndërpite? Sepse, me sa kom kuptuone, nuk dojnë me u fëllic në këtë industri. Në qa kuptimi me u fëllic? Me u fëllic në kuptimin që pse duna me bo në artë, që qa po gjoj njerëzit, që qa po pëlqej njerëzit. E di gjove Eurovisionin? Po, e dë gjova. Si të duken këngët në Eurovision? Nice. Nice. Nuk do të pysë më tepër për këta. Fif, ndërko, mbaj mënd në Voice, mos gaboj, ke patur një duet cili e pritën shumë mirë publiku. Rjedh në këngë e ligjërime. Është një duet që Sidrit Bejleri, profesori jam i dashur, akoma sot të i kom rapi shmanë pëse të kom vu për balë lëndrim pa qukut. Se mu mi leminoj në atë natë. Edhe ka qenë vit i par i vojset edhe në atë vit nuk ka pas kështu që mundet me të zgjedh dikush tjetër prej udhëhecve të skuadrave. Edhe nuk ka pas prej atyne opcioneve që me të ble njani prej mentorëve të tjerë të Voice of Albania. Edhe unë eliminova dhe aj mas të më thonë 4 vjetë po mas 4 vjetëve mas 5 vjetëve nga kina punu pasaj në Kavaljarë bashk edhe aj ma ka pas përmen të në kohën për si më Fif të vuna për balat tit për si e bona atë gabim edhe ka dole dhe me një interviste ka thonë për si e bona e ka përmen shumë shpesh më thot apet po është ajo që e thash edhe ma për para, pët mës kishtë e ndodhë ato dështimet e mija, unë dhe isha që. Nuk dhe isha këtu. Do ma këndosh pak? Rjedh në këngë e ligjërime? O, ku ka si ti është Shqipëria ime, o, fisnikja për bikur, rjedh në këngë e ligjërime, balë larta me flamur. Je yll, e ke në zemër, nuk e ke në balë, e tash. Nën shtator, viti 2011, mos gaboj, doli videoklipi apo të pëlqej? Një bashkëpunimi ju ti, mos gaboj? Po. Seria shtu, qarë ke? Se disa më kujtu. Përpra, të flasim pak, në majtë 2012, pas taj, ti more... pjesë në Top Fest me këngën Si Qiell, Si Diell. Po... I pas ke harru krejt këngët e tua. Jo, këta Si Qiell, Si Diell, se kom harru. Êshtë pak që ma ka bo Korap Shaqire, edhe du me falenderu dhe një duar të rëkitje për ty, falenderit shumë. Se dhaj ka qenë një njëri që, këngën e parë të parë profesionale, mu ma ka bo Leonard Sanhasi, gitarist i grupit Jericho. Është kushëri i Teuta Kurtit, këngëtarës. Këngën e dytë ma ka bo Si Qiell, Si Diell, Korap Shaqiri,
Kangën e tretë në të pëfes që ka marrë pjesë, ma ka bo Zapin Kris. Tre kangë që nashta unë këm dasht me gërmu diçka tjetër, edhe më ka dojt diçka tjetër, po gjithmonë muzika nuk të qënë aty ku dënë ti. Të tre tekstet i këm bo vetë, edhe ka qenë këgja sfit për me bo tekst për vete, por që mas këtyne kongve, i kom bo dhe një 4-5 të tjera, diri kërë më ka dojtë konga zhurëm, që kom thonë, tash du me gudzu, edhe nuk du me menu, ta bëj një kong si kur filoni, du me bo një kong matë mirë se filoni. Në më thonë, aty ka qenë tranzicioni jam, që unë zdu ma me konë si Rozi, unë du me konë ma mirë se Rozi. Zdu me bo një kong që e ka bo Rozi. E kuptoj. Du me bo diçka tjetër që ka bo Rozi. Kure kom bo këtë, du me bo diçka tjetër pre asaj që ka bo Rozi. Jemi tek zhurma. Po. Një këngë shumë e bukur në karjerën tënde artistike. Një performancë e mrekullueshme. Dhe pas zhurmës, vin performancat e tua në rritje jo me një shkallë, po nga 10 shkallë. Po. Unë të të kujtoj pa këngën Kuskus, ë? Po. Ma kujto pak teksin e ke brillant. E kuskos, a ka nëj kosh që i dënë që i këte shnosha. E kuskos, a ka nëj kosh që i dënë që i këte ho. E trasha. E kuskos, a ka nëj kosh që i dënë që i këte pljota. E kuskos, ka ka di kosh, vash a i tipi që synën në kam mamush. Me lego. Ja të ndjekim një sekundë të këngën. Po më duket që nuk o të mnajt mirë që këvëstan. U, që që a goza pas kështu ca kilogramë? Një klapu në që i ka të mira. Pas as ka pjotë dhe që nga gjendila. Po më mas me një pak, ta ja zëmë në fat. Ku, sa i qa. Një klapu në që i ka të mira. Pas ka pjotë dhe që nga gjendila. Po më mas me një pak, ta ja zëmë në fat. I ku fuck. Bjeri pak, vetës mas, bosh pjesh, bosh dark, bosh sop, tjesh, tupi do kila. Lem rahat, what the fuck, se bashk pëm hadi milka. Edhe pse shumë pëm vjeni nati, se ish kur qysh nuk pëm regustani. Kanë kop nirva ta mori djali. E kuskus, a ka naj kush, që i dënë që i ka të trasha. E kuskus, a ka naj kush, që i dënë që i ka të shnosha. E kuskus, a ka naj kush, që i dënë që i ka të pljota. E kuskus, kër ka di kush, bashkë qaj tipi që si një nuk kam amush. Na lego. A lego. O Fif, që është kjo dashuria e madhe për rapin? Si të lindi ty dashuria për rapin? Unë këmë gjuhë shumë qëre. Nëse i shëf kitë kongët e mija, asë një kongë e jam e nuk është në një zhëndër të njëjtë. Kitë këmë hullon të u gjithmonë, sepse këmë gjuhë muzikë të ndryshme. Nuk e këmë guvë për shumë dhe që R&B, ose nuk këmë guvë që soul, ose... Jazz. Ose blues, ose jazz, ose nuk këm gu veç populore, ose nuk këm gu veç trap. Këti gjuar një mix muzike. Qka do që më ka pëlqyn vesh, edhe më ka nejt mirë në vesh, e këm gu. Unë kom qenë Skrillex lover, kom qenë Dream Theater lover, kom gu Scorpions, kom gu edhe Mamut Ferrate mas nena, e kom gu edhe Shurit e Belulin, e kom gu edhe Remzi Osmanin, e kom gu edhe e kom dashuru edhe Pandorën, e kom gu edhe Dafina Zëqirin, e kom gu edhe Genta Ismailin, e kom gu edhe Rozana Radin, e kom gu edhe Noizin, e kom gu edhe MC Kreshen, po e kom gu edhe Stresin, e kom, a kuptën? E kom gu edhe Alajan, e kom gu Alian, e kom gu edhe Beyoncé, e kom gu edhe Jay-Z, e kom gu edhe Kendrick Lamar, e kom gu edhe... Qëse bu një rap, e kam gu këtë, e kam gu atë, se e kam gu këtë, e tash po bëj këtë... E kom gu edhe Three Doors Down. I kem gu krejt. Gjithë shka, dhe me thonë, nëse më ka pëlqy... Do të apësh një këngë, Fifi, i kam gu krejt. E kom gu krejt, po. Pa tjetër. Tek. Tani është koha të më gosh mu. Po, tash më gom mu. Tash më goti mu. Po, shumë najës që gjë. Se e preka këngën Kuskus. A, ti qështë kom shkujt këngën Kuskus? Qështë? Bledi më thotë mu.
Filloret, po e thamon, du të më ta gjithë tha një emën tjetër, po e tha shumë, hajde ta gjemë. O FIFA tha, se të ta bëjmë emën, po një një afë kjo mua betë, FIFA, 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 se mu më thyrë shë njerëzit FIFA, shkurt. Edhe më tha, nalej, tha, pëse ta të mendojmë, tha, FIFA, tha, du të alejmë, dy shkronja, herët dy, tha, FIFA, mirë, mirë. Tha të mu, ti do të aprëvësh një zhandër tjetër, sepse unë bëjsha e rep në Cavaliero. Pa. Edhe Qiljeta, loqë ka manë ka vogël, vike në Cavaliero në prova me mu. Edhe më një gjënë mua duke bërë Nicki Minaj, edhe Iggy Azalea. Me ato tylin e zi që didje ti. Po, me tylin e zi. Tjoni Peqit. Tjoni Peqit zemrës. Edhe nisi une me me repovat, edhe ajo më thotë mu, unë edhe ti nesër në studia, shkoj në studia, e bëj kongën me Qiljetën, e rap, edhe, kur më merë bledi, ishte taksative që unë dhe bëj rap. Edhe unë thash, okej, në regull, dhe e provoj. Shkoj në studio të Alandi, ma jep instrumentalën, me vi melodike të kongës kuskus, edhe shkoj në punën, se Cavalieron e kisha punë. Sigurisht. Shkoj në punën, nora 11, nora 1 delësha në skenë, edhe kisha 2 orë kohë. Tu him rana, më thotë pranarja e Cavalierës, o Fif, pse nuk po dëpsohesh pak? E shofiar, tha, mërë tha na i molë, tha haje. Unë ndërko kisha milë këndorë. Hec bëthash më sëmë shurdoa, edhe unë me temën shkojim në backstage. Edhe prej mërzis, pse më tha dëpsohë, edhe mërë haje një molë, vjeri pak, vetës mas, bosh pjeshk, bosh dard, bosh sup, thjesht hupi dë kila. Lem rahat, se asaj se të isha do të what the fuck, a vete? Lem rahat, lem rahat, lem rahat, what the fuck, se bashkë pëm hat, një milka, edhe e hapësha qokoladën edhe, atë vasha vash, të e qilë, të e hongre, gjithë lezer. Po, po, të e shkri të kjo qilë zanalt, a kuptan? Edhe e kom shkryt strofën e parë, kom dalë në skenë, kom knu, jo më këthy nalt, në backstage, edhe kom vazhdu me e bu refrenin. Kur më ka dalë refreni, kom thonë, e kom kongën. Kur kom shku të nesën më në studio, kom thonë, e kom strofën e parë edhe refrenin. Por, diri sa të regjistrojnë ana pjesën e strofën e parë edhe refrenin, mu më dalë edhe teksti i dytë, strofa e dytë, që edhe e kom kry kongën, edhe kur i ka një gju bleti, më tha, shumë mirë, tha, bravo të qovë, tha, tani, tha, dhe këndojmë, tha, për gocat e shnosht, ajde, tha, dhe bëjmë, tha, diçka që të duashti. Edhe u bo si projekt, edhe unë jam shumë e lumtur që krejt njerëzit e kanë pëlqyer si projekt, por që ka qenë e veçantë të ai videoklip, ju në kanë flokët e mija. Po, sa do ndale, Shafif? Po. Sa të rantë të flokët, se pa dhe problem shumë të marrë ato flokët? Pret. Sa të peshon të kokë aty? Shkojo në me gjiru. Kështë të borë Joni Peqi i veshit mu, ato, kështë të dhe shkej me flokët e mija. Edhe shkojo në gjire mu. Po, do ma imitosh dhe Jonin? Qartë tha? Bledi që am tha, jo Jonis, dhe Jonis ka qenë aty. Si shte Joni aty? Jo. Më thëtë Bledi mu, me këto flokët të do dalësht jo. Po, i thashon, mbyllin i kamera, tha, mbyllin i. Pse, i thashon, do ikim, tha, do bëjmë, tha, flokët të tjera. Ajde, tha, ajde, ecë. U mërzdi ta unë, plethë, se kisha një muje gjysë që pritësha atë ditë për me gjiru. Nejse, më tha, i këta të shpia, tha, ndarë këta vitë marë. Mirë, i thashon, mas dite. Shkoj mas dite, onë. Vjen mas dite, më mërë të shpia, më thët, zbrit poshtë. Zbres poshtu, në, këpët fare, na mërë në mësysh. Lene aty, s'ka lidhje. Na mërë në mësysh. Kushtë mërë në mësysh, vetëm unë jam tani Fifi. Ta që përna shofin. E pra, përna shojnë, do jetë në njëri me sytë bardha. Shkoj, vjen bledi mërë mu, me Joni Peqin, edhe ikim të Merita. Po. Foto tha mrena, edhe thot bledi. U qotë në kam. O Merita, tha, që ki tha këtu tha flok me njyra, tha, nëzili tha gjitha jashtë, i në zjara, jo. U bo aty, të merë zotit. Shumë mirë, edhe Joni thët, dhe a bësh tha, gërsheta tha, njyra në gjyra, edhe i zgjedi ajo tre njyra, shumë mirë tha Joni. Marron bleti telefonatë nuk thy. Jo, jo, vla, tha, jo, jo, vla, nuk është mirë, tha, të gjitha njyra të doja vësh në kokë, tha.
Edhe unë e qesha kështu, po se do mi vesh gjitha flokët në kokë, ma qaj të thonë? Po, po, dhe të gjitha do t'ja vëmë në kokë. Mërëri, 1 kg 300 g, flokë në gjyra, i kom pasë në kokë. I kom majtë 3-4 muj, mas 3-4 mujve, i hoqa se u këputën flokët shumë, edhe ma bu një merita paruke. Flokën? Që t'i e mbajë në për koncerte. Po, edhe vesha kështu me karfica, që me ma majtë. Si që kemi mbajë të gjitha. Ishte shumë e rana, ja. Ajo ishte shumë e rënë, ishte nivel tjetër rëndësie. Nuk është, vetëm kjo e veçanta e këti klipi, ka dhe një të veçantë tjetër, e cila është që në realizimin e klipit, ka qënë dikush prezent. E në tjekë më mirë? Hajde, hajde, Fifi. Fifi, Fifi të trasin të gjithë, unë të tras Fifiana, e mame në atë momentin ku ishim të pi kafe të Shatërvani në Tiran, kjo moment ka 10 vjetë edhe ne sa ishim njoftur, unë që atere ka bazu shumë besim të ty, atere ke qënë në fillimin e karierës tënde edhe e dhja që do u bëje një super, super talent, edhe për mua ke qënë gjithmonë një person shumë i rëndësishëm në jetën time, dhe pse jemi mira kilometra largë edhe takohemi vetëm njerë në vitë edhe dhe gjojemi 2-3 herë maksimumi në muaj, por e di që në shdo loj situate në jetën time, unë ty të kam pran edhe ti më mbështet gjithmon, të kam jo shoqe, po të kam më shumë se shoqe, të kam si motër, edhe të dua shumë, më kam marë mali shumë, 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 të fala nga Gjermania. O, shvirt. Fif, një kafe. Po e gjetë? Një kafe, e gjetën pra e gjetën. Digjo, Fif, ti ke dhënë shumë intervista, e të edhe më për para. Kanë dalë familjarët, kanë folur. Po, mu po mjenë që di që Amira ka dalë, se Amira nuk është që i ka shumë qef këto gjërat. Ta shumë. Amira është një shumë që e jam, ja. Si e njohë me Amirën? Një sekundë njohë, ja? Po, ka qenë periuda e Kongës Kuskus, para se mu gjiru Konga Kuskus, fillime tu kriju kjo. Amira vjen nga Gjermania dhe vjen studio me i shoqen ton, edhe që në atë moment unë nuk jam ndama me Amiren, edhe realisht jemi shumë largë, edhe më merë mali shumë për të, po ajo nuk është që ka jetu këtu kër ina njoftë, ajo atje ka jetu, po që nuk ina nda kur, si ta them ma kështu, shëqënia jonë nuk është prish kur, gjithonë nuk kanë aty. Edhe nëse s'kina folë një muj, prapë pas një muj e kur kina folë, jemi kanë aty dhe kina vazhdu prej aty ku kina metë. Thjeshtë i kina kalzu me detaje edhe situatet të tjera që apodijone edhe është një ndime jame shumë e madhe psikologikisht, se është ma e madhe se onë edhe zakonisht shëqënia jame kitjen ma të ndaj se onë edhe që kjo më ka bo nërë njetë se kanë ditë me muzu drejtë, jo me hundën për pjetë. Në telefon t'i eruan Amira jem dhe kënjë dhe një zemër, se ta kemi zbulu dhe telefonin t'a morëm. E po, ta një inteligenta artificiale po bën namin. Pif, do ndalojmë pak në publicitet si thua. Marim pak frym. Marim pak frym. Se kur jem me Fifin, çdo gjë kalon shpejt. Kalojmë pak publicitet, rikthehemi pas pak në pjesën e dytë, një gotë roze. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë, një gotë roze, vazhdojmë bisedën me Fifin. Fifi, dua të ndalem pak tek sukseset e tua. Flasim këtu për këngën magjike. Suksese radhë pas radhe. Folëm pak më për para për këngën Zhurmë, pastaj pas asaj këngë vjen kënga... Psikopatia jote me Sikreshën. Psikopatia jote, pastaj... Vjen kënga Mbarova. Mbarova, të treja... Pastaj vjen kënga Fiksim e Brunën. Fiksim e Brunën, të katra suksese shumë të forta, po ndërko baladat, janë tre nga baladat që kanë ngritur publikun në këmbë. Unë bajmën dhe një incident... që do të flasë pak më vonë, për ndërkohë duat të sekim pak si të pritën ty artistët shqiptarë. Do me thënë ti ishe një surprizë për gjithë. Ishe marë pjesë në këngë magjike dikur për para se të bëje Zhurmë. Po, në 2015-ën, kom marë pjesë me këngën Qysh, kom shku dhe në gjysë finale o skualifikova, për mu ishte arriti shumë më madhe me shku në gjysë finale, dhe isha shumë me lumë të që shkova në gjysë finale, një këngë
e orkestrume prej Zapin Kris edhe me tekst edhe kompozim temin. Isha shumë e lumtur, dhe më thonë, a ditë sa e bukur ishte momenti kur e kom pa pikët që Flor Mumajesi më ka dhonë 6 pikë, më doke si kur kom shku në finale. Dhe isha, hej, Flor Mumajesi më ka dhonë 6 pikë, më së më flisni me gojë. A, po. Isha në regu. Mas kësojna, kom marë pjesë me kongën Zhurmë. Zhurmë. Edhe... Artistët si të pritën. A di që au ka në rëndësishme? E di se them artistët si të pritën, sepse në vitin ku ishe në gjysmë finale, ti nuk e pate atë shikimin e gjithve që dale se kjo është një vajzë me një këngë të fuqishme, një vajzë që mund të vitet në marri qmimin. Ndërko, në vitin ku këndove Zhurmë, të gjithë projektorët të këthyen nga ty. Po, edhe këtë kishin frikë se unë mëse au marri qmimin. Patën frikë se dikush po ja merte qmimin. Po, edhe thëshin mëse votoni Kosovarën. Kje ka qenë një bullizim racist shumë i shpifur, që unë e disha që atë ndodhë, e disha që pëthoj, edhe s'kisha mundësi me reagu se isha veç vetë. Isha vetë. Edhe në momentin... Bikur e kisha ama. Po, edhe në momentin që unë ju thoja, 2-3 njerëzve, ore jënë të thojnë, jënë të e thonë fjalin, mëse vëtoj një Kosovarën, unë s'ko marrë me fitu, unë ko marrë thjesht me mani njerëzit zanën. Sepse ka nga magjike, ka qatë fuqi, që ty me të bu me uni. Edhe Ardi Gjebrea, nëse e ndjen edhe e shef një potencial të ti, ajtë shty nuk të zhyt. Po që ati bëjmë artistëve, pseudo, që nuk, kur e ndjen në hasin frik, nuk dojnë me të lanë, me hapë. Nuk ta hapin rrugën, ta myllin rrugën, por është një problem i vogël, që kur e shkruna e nalt, që ti mund një, këta poshtë veç më nënë me fishklu. Edhe tani fishklun. Fishklun për qefi, se unë e zuna venin e tret, edhe pse së më votu në gjysa. Venin e tret, pas taj vendin dhe? Venin e tret, venin e dyt, me fiksimin venin e tet. Venin e tet me fiksimin. Po, për zuna venin e par me kongë vituse. Me Albanin, se që shumë shumë tekstin bashk. Ndërkohë, pati një incident në këngë magjike, në bajë mëndu për folë... Me Zhurmë. Tek Zhurmë, po. Ti, në një moment, u këpute në skenë, në me thënë, të ratë fikët. Po. Pse ndodhë kjo gjë me ty, Fifi? Ndodhë nga emocionet e mdhaja, qëfar ndodhë? Ke një kolaps të ndin? Në momentin që unë përjetoj shqetsim më të madhë sësa që muna me përbalu, më prejët filme. Edhe këput në në skenë. E ma e menë si sët, jam kanë të e bo provën e kongës Zhurmë, edhe e kom pa ka publiku, edhe e kom pa Aurelia Gaqe, Rozi, e kom pa Flor Mumajesi që atje manalt, e kom pa Klidi Bajitin, e kom pa Endri dhe Stefin, e kom pa Stinën, e kom pa West Side Family, edhe vë që këqërësha njerëzit, era rusën, i shifësha njerëzit dhe të isha, i param në këta njerëzit në të më pa mu të kënu. Këta njerëz që unë i kom pas andër mi pa njerë life, këta janë të më pa mu të kënu qëtashtë. Edhe janë isa mu stresu shumë. Tu shkun në skenë, tu e menu, kërë unë ala dhe i pash, janë isi më më kapë kështu si panic attack, a pëden? Nërko, para se me dalë në skenë, Ergi Dini, në djesë pas, të më thotë mu, ka problem me dëgjimin në skenë. Edhe i thëmë, unë hajtë pësë së është nëjë farë problemi kë, po kur dole në skenë, edhe njësa me vuna kuftjet, edhe njësa me kënu, se ishte hera e parë që u kënojke live në kongë magjike, jo, ishte hera e dytë, në faktë. Se edhe të qyshko kënu live. E dyta, po, e dyta. Hera e dytë që kom kënu live. Edhe, kur dole në skenë, realisht, aso nuk e një gjëjsha vetën në kufje. Se aje ishte e viti i parë me kufje, se vitin për para ka qenë me këthysa. Po, me këthysa. Edhe... Unë kam kënduar me monitor, po, një vit që vit... Po, ti keshën një vit pas fitore stime. Po, pas fitore, po. Dalë në skenë, une, e kënoj kongën dirin gjysë, edhe në gjysë kongës, para se me umaru konga, e shoftë të ardhë Ergi Dini në skenë me Ardit Gjebrejan, edhe thash, ore, tashit që pas na majdo në zitë, une. Që pas na bugabim. Pse po më hypin këta në skenë mund, pse së hypin të tërkujna.
nisa me stresu dhe me bo qashtë madhe situatën në krytë të tem, si kur ja mora vetës ftyrën, a kuptën? Edhe me temën veç kësha tu acaru, nisa tu njërësit, edhe e di që kam arru kanga, edhe ma e di që veç më ka bo bardhë, edhe nuk di që ka ndodhë ma, veç kur e kum pa vetën, e rëthume me kretë artistat për mi kry, edhe dhe që ashtë të ndodhë, pse në këta për mi kry temen. Kur më të kanë të regu më rapat që më ka ratë të fikt, kjo gjeja mu ka pas përsërit shumë shpesh për para, së të mësë prej vitit parë kur këm him fakultet, ka qenë periuda kur mu shfaqë në tiroidet, edhe gjithë shka që a kisha emocion bidoz, mu nuk ma pranoj ke zemra, edhe nuk ma pranoj ke astrune, astrupe, edhe mu prej ke filme. E kom pas një periud në vit dytë fakultet që qëshisha ato e cë rrugës, pej nervozën për këtë fikt. Në midis rrugë, edhe në spital, në emergjensë dhe ishin ha ardhë kjo. Prap, qaqë e shpesht ka pas qenë situata jem. Ka ndodhur dhe në bikë, ke filluar ta menagjosh sot që flasim këtë situatë? Onë edhe para se me him bikë e kom pas të menagjush me këtë situatë, për vetë faktin që mora qenë, që anim një majhë shumë që me hjek emosionet e forta edhe mbi ngarkesa që kisha në kry me bebën e shliroj shatrunin, nisa me bo një loj meditimi me vetën tem, nga isha muzik islame, këgja shumë, më ka pas një mu shumë mu qëtësu edhe me frenu vetën në shumë nerva që i kisha si për, që të isha one mës me i shfaq, por që am ka një mund tjetër u kanë që unë me bërtit, nëse kam diqka, mës me majtë mrena, për me bërtit me nëzirë. Me nëzirë jashtë, po. Dhe situata në Big Brother ishte prime, edhe për mës me bërtit, do dhja e që ndodhë. E majta, edhe nisa veç me akumulu energjit keqe, edhe veç e di që mu ka këput filmi. Po ma e rona unë konë kur njerëzët e kanë menu që unë e këmbo vetë, po unë për 100.000 euro, kur njetë nuk e kësha bo, vetë më mratë fikt. Se është allogjike, është budalaki edhe është sëmundje. Edhe unë nuk e shesë ftyrën për 100.000 euro. Edhe unë jam shumë e lumë tërë që kom regullu ma muhabetet me Top Channel. Është shtëpi që unë e kom punu 4 vjetë, edhe më kanë dhënë rrugë 4 vjetë, edhe ata kanë qenë djeni për këputjet e mija, sepse më kanë ndodhë kur kom punu të Luana. Edhe të Luana të kanë ndodhur? Po, në backstage, mas i kam arru gjirimet, kom qenë asarume dhe më ka ratë të fikt, edhe më ka që Luana vetë në spital, bashkë me stafin e Top Channel. Ata kanë qenë djeni për këto. Mun kanë ndodhë edhe në skenë, e ka të regu që është Zotit Valen Shreo, kur kanë qenë në Kavaljero, se kam pëspunu me të, edhe më ka pas ndodhë në skenë, më kanë ka bodyguardat, më kanë qunë backstage edhe se kanë vrejt njerëzi që kanë ndodhë, ka mujtë mu më shef shumë mirë kja gjëja, falenderoj shumë Benin, atë sound engineerin e Kavaljero, dhe atë qunën që mërte me drita, që ka fik drita direkte edhe më kanë zirë në backstage edhe nuk e kanë lanë që kja gjëja me u pa, sepse në ashtu edhe ka mujtë edhe ma për para me u fillu si bulizim, po nuk ka ndodhë. Mu më ka shqetsu shumë që njerëzit e kanë marë si kur se e boni kjo. Aja gjë në kështë që kontrolohës. Se po të kisha mujtë me kontrolu në sot për zotin e madhë nuk e kisha lanë kur vetën me ndodhë aja gjëja. Po, këta që flasin, jam po ata që na duar të rukasin kur darim dhe këndojmë, t'eshe sigur. Ta që na shkruajnë, na bulizojnë në përrede sociali, jam po ata që thonë bravo. Po, janë ata që janë të paknash me jetën e vetë. Me jetën e vetë, por hargjojnë konga koja atyre për të marrë me ne. Dhe, si ta përfundoj, jam shumë e lumë tërë që i regulova raportet me Topin, mora pjesë edhe të Dancing with the Stars, edhe dolla e treta prapë. E treta, e kom nënshkru. E kom nënshkru, mundin e tretë. E kom nënshkru treshe, nënë edhe jam shumë në regull me treshe. Fif, i vazhdojnë e ndë bërë muzikë shumë të mirë. Ho. Dhe sigurisht nuk të kam munguar asë njërë bashkëpunimet që i cekëm. Unë do doja të ndishin diqka, si thua. Okej. Ja, ndjekim këtu. Nanus, përshëndetje.
Të përshëndes këtu nga dhoma magjike, aty ku unë dhe ti bëjmë hitet pa fund, te Max Audio. Unë të uroj shumë suksese, shumë e shumë më lartë, shumë e shumë të mira, sepse ti e meriton, ti e një nga ato artiste që ti meriton më shumë se ku je, dhe më beso që ke shumë për të treguar dhe ti do vazhdosh të tregosh gjatë rrugtimit të në të gjatë në këtë industri, sepse ti i duhe shumë kësa industrie, pena jote që ti i shkruan shumë shpejt dhe i shkruan shumë bukur, na duhet të gjithve. Me Fifin kemi një kimi të jashtëzakonshme, kemi një kimi shumë të mirë, dhe gjithmonë që ulemi në studio, ka raste kemi bërë dhe 2-3 këngë brenda një nate. Po doja thoja që, nuk e di ajo, ka thëmë Fifi akoma, ne kemi një album, mini album që do dali shumë shpejt me 5 këngë. Këngët janë shumë të bukura, shumë të mrekullueshme, janë fire për të sezon veror. Dhe më besoni që të gjithë do kërcejnë, do këndojnë. Unë me ziko pesë që të dalin dhe t'ja u tregojmë njerëzve. Kështu që Fif, suksese të uroj të ky album, suksese të uroj gjithmonë dhe mbarësi gjithmonë një jetë. Respektet, Nanush, love you nga Zerka, blezër. Zerka, faleminderit që ishe në një gotë roze si i ftuar ynë, por nuk do shpëtosh. Fif, folëm për karrierën. Ne, më falë, se smarova akoma. Unë pa tjetër të kjo gjeja, duna me falëndëru Zerkën për artistin që është, edhe për bashkëpunimin që e kena bo, se janë 5 kong bashkëpunim me Zerkën, e kena bo për herë të parë, 2 artista, 1 EP, duna me falëndëru absolutisht pa fund Alandin për kongët e bukra që i ka bo, duna me falëndëru Ermal Pepën për mbushit që ka ardhën e i ka bo, na i ka mush zemrën plët, duna me falëndëru Bledin e Max Production, që është gjithmonë aty për me bosanet mdhaja dhe me bosanet bukra. Bledi, të duam! Ka shumë të tjerë bashkëpunëtorë që janë kanë pjesë marrë në këtë projekt. Janë emra pa fund, ju falenderoj krejtëve se që ta shumë më tërgjës. Po më kujtonë do emra në për ta, po... Do t'i ftosh gjithë në dasën besoj. Po, ma tjetër. Në synet i djallit. Që ta shtë, po më kujtonë, së pëdu me thonë, mas nëna, jo më përmene mu, së më përmene mu, kështë që pëjloj veç me këta të mlajt. Qartë, po jeni sigurt kur ta bëj Fifi dasmën dhe të gjithë ju që nuk u përmëndë do jeni në ftesat e dasës. Ndërko, mbedhëm tek një dashuri e madhe e jotja. Po, a di se? Se di e shojmë njërë. Se jemi shumë grënor me të dua shumë. O, Zotë i madhë, që është kë mrekulli e Zotit? Kjo është maj bukri tezës, kjo është dashnia jonë e parë e shpis, është gëzimi jonë i parë e shpis, është njipi maj mirë që e kam. Më falje donë, më falju këpër edhe për Noelin edhe Memën edhe Gjinin, po Aniku është Anik, është unik. Sa i bukur, sa i bukur. është fmi pikturë. Fif, sot kërë e këthejnë kokën pas, qëfar shikon? Mose këthejnë tani se mbrapa ke kështu... Raqe. Po. Kërë e këthejnë kokën pas, shumë sene. Cilat janë ato? Sa e fort jëmë kanë për ku kom rri, shëf familjen temë, sa bashka nejtë, me njëni tjetërin, pavarësisht aty në zangave të voglja, që i ka është dhe familje. Shëf shumë dashni, shumë përpjekje për me më rrimë analt, shumë përpjekje për me një mu familjen tem. Shëf një fif që su dërzu kur për me më rrimë qëllimet dhe andrët e veta. Shë shumë sene, me thonë drejten. Dhe jetë Afif vazhdojnë. Po. Me sa duket, të gjithë dashurin të kalën të agrumblosh në këto vite për të jetuar gjatë atë dashuri. Po. Fy Fifi, Zotit të ka bekuar dhe uroj që bekimi i ti të vazhdoj gjatë gjithë jetës tënde. Dhe kur flasë për bekime... Flasë për bebin tim. Pa, urdhë?
Flasim për bebin tim. Sigurisht, dhe për bebin tënd. Bebi im është pastaj ai momenti më i lumtur i jetës time që nuk e krahasoj me stop. Këtu është që kurora. Nuk ka lumturi më të madhe në jetë se sa Theo Malpatushi. Ma ka ndryshu jetën, ma ka ndryshu trunin, ma ka ndryshu zemrën. Ma ka ndryshu ndjenjen, ma ka ndryshu çdo sen temin personal që e kam. Është dëshnia ma e madhe një jetë që mundet me përjetu njëre edhe ka me sakrifiku gjithë shka për atë njëre. E keni kërkuar? Apo Theo erdhi vetë? E kam kërku shumë edhe ka ardhë. Shojmë diçka. Në momentin e parë që një fëmijë vjen në jetë, vjen bashkë me ëndrat që fillojnë të formohen sa po shë për herë të parë dritën e diellit. Buzqesh sepse e ndjen veten ngrohtë në krahët e nënës. Ndjen siguri kur mbështillet nga përqafimi i babait dhe kështu niste jetë hapat e parë për të krijuar porrallën e saj. Por nuk është gjithë një kaq e bukur. Sepse vajza e vogël do të përballet me fëmijë që do ja lëndojnë shpirtin, që shpesh do e bëjnë të qajë në heshtje duke mos mundur të përballet me të, e të mbyllet në vetvete. Të duroj ofendime që ndoshta nuk e kishte menduar kurrë që do t'i merrte në jetë. Por një ditë ajo do të mblidhte forcat e saj e do të bëhej më e fortë se kur duke mos lejuar më askënd ta përbuz, dhe duke patur me vete gjithnjë një mike të mirë si muzika, që nuk do ta braktiste kurrë, ajo do ja dilte. Vitet kalojnë. Dhe vajza e vogël fillon të krijoj ëndrën e madhe. Ajo qëndron mes turmave duke marrë duart rokitjet e merituara, sepse melodia e shpirtit të saj, vargu i saj i bukur prek çdo njeri. Por a mbaron këtu ëndra e saj? Jo. Jo, sepse ëndra e saj rritet e tashmë kërkon një dashuri më të madhe, një dashuri që do e bëj t'i rrasë zemra fort. Një nga ato dashuri që vijnë vetëm një herë në jetë. Ajo është nga ato dashurit e mdha që vjen pa e ndjerë, atëherë kur ti ndoshta nuk e pret. Nga ato dashuri që ti nuk mund t'i shohësh, por i ndjen thellë në zemër. Dhe kush ka një dashuri të madhe, ka gjithnjë një mrekulli. E mrekullia më e madhe është kur dy zemra rrahin e sjellin një tjetër rrahje në jetë. Një zemër të vogël që mbush çdo cepte që njes tënde me gëzim. Dhe atëherë, vajza e vogël mendon se në këtë jetë ja ka blitur çdo vështirësi. Sepse zemra që frymon sot pranë gjoksit të saj, duart që shtrëngojnë sot të tre me njëri tjetrin, tregojnë se të ëndrosh është bukur. Ëndrat janë për njerëzit. Dhe ëndra e vajzës së vogël që dikur lutonte në heshtjen e saj, tashmë derdhlot gëzimi për mrekullinë që jeta dhe Zoti i fali. Familja. Familja. Ne kemi dashur të të bëjmë këtë dhuratë për të gjitha ato vite që ti na ke dhuruar ne, atë kënaqësinë e burr që na jep tek të shohim në sken. Ishte pak a shumë një rrugtim shumë i vogël i jetës tënde. Që kur ke qenë në krahët e nënës e derisa sot ti mban fëmijën tënd në krahët e tu. Është intervista më e detajzuar që unë kam qenë në herë dhe faleminderit shumë që më bënë me përjetu çto emocione dhe në bune më këthy për me pas që në lindjen time jam po një në faj që se marrë ma herët, po nështë atë që kjo ka momenti duhur për me ardhë edhe me pi një gotë rëzë e bashkë. Nuk e di nëse sot kam prekur sa do pak gjërat e rëndësishme në jetën tënde. Ashtu si që mund kem lënë edhe të tjera pa thënë, unë do të kjo jo pashkak, unë do të grijem, do të vi pak aty të këty. Okay. Unë do doja që tja bashkangjisja realizimeve të tjera të tuat. Okay. Për të patur një tjetër natë bashkë bisedimi së bashku. Okej. <Okay. laughs> Që një atëherë, unë uroj që ti ta jetosh jetën tënde, me gjithë shka që ajo të falë, dhe vazhdo të shkruash vargje zemre, ulaga dhe melodi shpirti për të gjithë. Fifi, je veçantë, je unike, nuk mendoj që Shqipëria do ketë një të dytë si ti. Jam krenare për shoqen që kam krijuar gjatë jetës time dhe për artistën që ti je, po dhe mamin.
Thank you so much. E ke në bab dhe e ke dhe në zemër. Faleminderit ty që ke qenë gjithmonë shoqja imja. Faleminderit ty që ke besu te unë dhe më ke thirrë për me anë Shqipëni, se po të mos më kisha thirrë me anë Shqipëni, nështë asë dhejsha këtu kur. Ne do shëtisim bashkë botën, gëzuar, yes, me një gotë roze, gëzuar. Vetëm me Fifin, ju e dini gjithmonë, ju kemi zemra, kalofshi bukur, ne do të vazhdojmë të shijojmë një gotë roze sërish këtu, dhe sigurisht, do të vi me këngë të reja, Fifi? Po, sot, nesër, mas tjetëri, edhe këshu me rrath, mini gjuk këngë të reja të mijat dhe të zerkës, sepse janë super, super nice. Zerka dhe për ty, një dollime, një gotë roze. Kalofshi bukur, ju kemi zemra. Qing, qing. Një gotë roze, të pim një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Dy gotë roze. Një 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 gotë roze.